Fakt, përvoja ime gjatë këtij mandati, më shumë se 3 vite tani si deputet, nuk kam parë ndonjë gatishmëri të Partisë Demokratike të Kosovës që të shtyjë përpara proceset e cilat kanë qenë të mirë të vendit, qoftë ligjet, ka qenë shumë herë kritikuese ndaj shumë projekt ligjeve, shumë veprimeve të qeverisë, mandej skajshmërisht kundër. Unë nuk e shoh si sinjal të tillë, t'ju them të drejtën. Unë më shumë e shoh si një reflektim i cili është i domosdoshëm në këtë fazë për arsye se ne kemi obligime si forca politike përballë të gjithë partnerëve ndërkombëtar. Në politikën që ne kemi parë në fakt rrallëherë kemi parë reflektim, kryesisht kemi parë kompromise ose dakordësime të subjekteve politike. Dhe në këtë rast ne nuk po e dim pra nëse kjo mund të përkthehet pra në një afrim ose në një kompromis të afrimit të këtyre dy subjekteve politike. Po të jemi sinqertë deri në fund. Kryeministri e deklaroi edhe gjatë prononcimit të tij për media ditën e ose më thënë mbrëmjen e darkës që e kisha një kërkesë të tillë nga njëra parti opozitare që ju përgjigj pozitivisht thesës për darkë dhe për të diskutuar agjendën legislative dhe e mora si të mirë qenë nëse ka një dakordim edhe të partive të tjera opozitare, ulemi dhe shohim. Jemi në fundin e, le të themi, në vitin e fundit të mandatit, zgjedhjet potencialisht konform kushtetutës i bie që të mbahen o në 10 orë, o në janar, ose më së larku deri me 20 shkurt, për arsye se duhet 30 ditë para përfundimit të mandatit që është data 22 mars. Dhe në këtë drejtim, unë mendoj që duhet të jemi shumë përgjegjshëm si forca politike që zgjedhjet të tentohet të evitohen nga periudhat kohore kur nuk janë të përshtatshme për shumë rrethana. A ka vija të kuqe lëvizjeve dëndosje në raport me një koalicion të mundshëm me Partinë Demokratike të Kosovës? Zoti Avdyli e ndoqën bashkë, pra nuk e tha decisivisht nëse pas zgjedhjeve do të ketë vija të kuqe. Pra u prononcua, sidomos qendrimi Guxo është bashkëpunoj me lëvizjen vetëvendosje, por pa përmendur pra një vit kuqe ndaj subjekteve tjerë. Unë isha këtu, ndëgjova zotin Avdyli, ne si lëvizje vetëvendosje, sigurisht edhe me partnerin ton, listën Guxo, synojmë që edhe njëherë të fitojmë shumicën parlamentare në Republikën e Kosovës. Sa i takon vijave të kuqe, unë mendoj që një çështje e tillë duhet të shqyrtohet në mekanizmat që ka lëvizja vetëvendosje, në strukturat e saj, në këshillin e përgjithshëm të saj, dhe sigurisht që do të ketë një qëndrim në fazat më vonshme konform zhvillimeve që do të kemi. Mendoj që është herë të flasim edhe për vijat e kuqe, edhe për pozicionime, për arsye se jemi thjesht në fillet e një diskutimi për zgjedhjet, por pa pas një qartësi të plotë se a është vullneti dhe dy partive të tjera opozitare që të shkohet në zgjedhje apo jo. Qëndrimi, prapë po i referohem, ndoshta po përsëris për të disatën herë, që qëndrimi kryeministrit është i prerë që po të kemi dakordimin e të trija partive opozitare, ulemi edhe shohim se cila mund të jetë periudha më e përshtatshme për të shkuar vendin e zgjedhjeve. Përndryshe, nuk shoh ndonjë mundësi të përmbushjes së vetëm të kërkesës së vetëm një nga të njerëz nga partitë opozitare, në këtë rast Partisë Demokratike të Kosovës, edhe përgjegjja që i ka bërë Partia Demokratike e Kosovës darkës së kryeministit për të diskutuar për agjendën legislative që në fakt ka qenë thelmi i diskutimit edhe propozimi i kryeministit për të diskutuar, unë nuk mendoj që mund të merret si një sinjal i parafrimit, përveç si një reflektim i forcës politike që duhet të jenë përgjegjshme para shtetarëve për mandatet që kanë në Kuvendin e Republikës Kosovës. E kuptoj. Nëse i referohemi zhvillimeve të fundit që ndërlidhen sidomos në raport me kërkesat dhe rreth themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, si mund të shpjegohet pozicioni i mazhorancës zotëri Hyseni? Pra, u tha ose është thënë se Kurti pra është në një lloj presioni marrë parasysh kërkesat të vazhdueshme sa i përket asociacionit ose themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. A është